Edhe cili ishte, po. Apo të qëllim menën shmu, me zha, apo me humb kredencat ati, qëllimi jam çka pote, se njerëzit e kanë marrë sikur ti ke dashur me zha. Po, qëllimi jam shpëtim i dashtën, Allahu shpërblet për kopiti ka të mira, nuk ka qenë unë me një llose buhurere në mënyrë personale. Por me nxjerr ka një çështje që është shumë e rëndësishme në shkencën e hadithit. Jo çdo transmetues, a penat për mikrofon? Po, më fal. Qëllimi jam prapë po them, nuk ka qenë me diskreditu as me shoh, as me një llos personin e Buhurerës si e Buhurere. Por me nxjerrën pa një çështje shumë të thellë në Islam që ka të bëjë me shkencën e hadithit. E që i bjen, jo çdo transmetues ka të njëjtën peshë kur vjen puna te kuptimi edhe interpretimi i fesë. E Buhurera ishte një transmetues që ka transmetuar shumë hadithe, por nuk ishte një faqih i sahabëve, nuk ka qenë një dietar i sahabëve. Fjala nuk ka qenë faqih, do të thonë se ka kuptuar as Kur'anin as Sunetin. Hadithe që i ka transmetuar si ka kuptuar çka do të thonë. Shpesh herë i ka përzi, shpesh herë i ka shtu, shpesh që këtu edhe unë të kundërshtoj se nuk është që nuk vetëm se si dietar, po mos tim tek atë, çka ke pas qëllim ti më thon me atë. Ata përfundoj, faqih, lejse bi faqih, do të thonë nuk ka kuptuar fen. Ka qenë jahil në fe. Kur të thotë. Jo, vetëm pak, u morëm vesh mos më fol, lutem. Shpëtim, do dëgjuhem shpëtim, vallahi do dëgjuhem. Xhail në feje. Do dëgjuhem tash. A fol personal në 2 vjet do folni korrekt. U morëm vesh mos me. Po u morëm vesh edhe ti tha e tjetër. Tash po i përsërit fjalët e njëjta bile më keq. Po dëgjom, unë po du me nxjerr qëllimin e tij, ky ta shpikon veten. E tregoj veten. E tregoj mbrom. Tash si futesh asaj, i kërkove falje, bravo të qoftë, edhe unë them në rregull, mirë e bone. Okej. Tash po i përsërisin fjalët e njëjta. Jo, do t'i sqarojmë se lutem. Unë kam kohë deri në ora 7, unë nuk kam kohë për të orën 7, se kam me shkuar në jashtë kam një film, një takim. Neve kemi Taravino drilon në ora 7. Okej. Allah i kabul inshallah. Amin. Vazhdo, thuje. Se kam edhe 2-3 pyetje të shkurta. E Buhurera, le të çat mikrofon më lesa ka shton diçka. E Buhurera, është e vërtetë që ka transmetuar shumë hadithe, po prej sahabëve të tjerë edhe prej tabeinëve është konsideruar që nuk ka qenë një faqih. Edhe hadithet që i ka transmetuar që kanë bën me halalin, haramin, akiden, shpjegimin e Kur'anit edhe ma shumë rreth teje, prom, ma shumë rreth teje, çka deshte prom me thonën. Po na çel diku ti, po tash të çfarë pranove edhe ti, vetë disa sahabe të mëdhaj, siç ka qenë Aisha, Omeri vet, Aliu mos flasi më, e kanë kundërshtuar hadithet e Buhurerës. Për shkak se e Buhurera ja ka tepruar në transmetimin shumë haditheve, edhe shumë hadithe ti nuk janë përputh me hadithet e tjera të pejgamberit alayhis salam që kanë transmetuar sahabët e tjerë, edhe nuk janë përputh me vetë islamin që ata e kanë kuptuar. E Buhurera e krejt me mbledh sa ka jetu me pejgamberin, sa është një vjetë e 7 muaj. Nuk ka jetu ma shumë me pejgamberin. Pra nuk është nuk është rastësisht pra që e Buhurera nuk e ka ditë fikun sepse s'ka qenë një sahabe që e ka shoqëruar pejgamberin një kohë gjatë. Sahabët e cilët e kanë shoqëruar pejgamberin një kohë gjatë, siç është Imam Aliu, kanë thonë njëri e Buhurera është rënë atak. Mos i besoni hadithet e tij sepse ja fut kot. Ajo nëse s'ka ato transmetime nuk janë edhe, kupton? Nuk janë edhe të vërteta, po nejse. Ti e thava, kjo është bindja jote, nuk është bindja jam ajo. Jo, ndale ato. Ato nuk s'po du me hina në ato vlla. Thjesht ti kur hin, çka pret? A ju preken emocionet kur po flasun në kështu në këtë formë? Jo për ashtu. Unë të mora këtu për çka tjetër. Unë çfarë të pesë kur i diskutoj, nuk i diskutoj me emocione. Po. Në gjovlla.
Unë të di që do këto pikë do të këtë pikë do të kundërshtoj edhe s'ka ato. Në fjalë që ne kom thonë jemi gatshëm me të argumentuar me hadith, me libra. Do ta vë rastin për këtë që ty në fjalë. Po, do ta vë rastin një ditë për këtë ato fjalë që ke fol, kemi i dhënën llogarit, domthonë kemi dhënë përgjegjësitë ku e ke marr dhe kush e ka thonë këtë. Me kush që asnjë prej jo. Po, dëgjom. Ama me kush që mos më qenë asnjë prej tyne. Po, asu s'kam vakt, edhe 10 minuta. Edhe 10 minuta. Kjo nuk do të thotë që çdo gjë që ka transmeton e Buhariera nuk ka vlerë, nuk do të thotë kjo. Por duhet me pas dallim një transmetues që ka qenë edhe faqih, që e ka kuptuar thellë kontekstin edhe aplikimin e Islamit, edhe një transmetues që veç ka raportuar disa lajme, ama ti ato duhet mi verifikue a e kundërshtojnë Islamin. Tash kjo është arsyeja pse ne jurisprudencë na mbështetemi për shembull te Aliu, te Ibn Abbasi, te Ibn Mas'udi, sepse këta kanë pas aftësi më të mëdha në interpretimin edhe kuptimin e fesë. Prandaj duhet me pas kujdes prej haditheve të Buharierës. Njëna prej gjanave që unë jam nxjerr për të Megjithatë mos e thuj këtë, sepse kur e thuj këtë, ne e them me qëllim sepse e di ku preku. Ateistët për shembull që na dëgjojnë neve, kur ti dëgjojnë hadithet e Buharierës në për librat e Islamit, le të kanë kujdes mirë sepse edhe vetë sahabët kanë pas kujdes ndaj tyre. Ata kanë pas kujdes edhe ndaj Abdullah ibn Mesudit. Ata kanë pas kujdes edhe ndaj plot tjerëve. Kështu që atë e dim, fundit fare. Ja orë më pyeta më kallëzuar. Po mos del me tevës, po du me të lau me dalë prej temës aty. Jo, sepse do të përfundon ashtu siç përfundon. Dhe përmbledh dhe fundit fare, vish një fjali e fundit po përmbledh këto. Dalim pika tjera. Krejt kjo që anë e kombo nuk është një sulm personal ndaj e Buhariera. Zoti e din, e Buhariera mundet me kanë tash në xhenet me hyria së mëdha. Por është një çështje kritike në shkencën e hadithit, a duhet me pranu çdo hadith pa analizë? A duhet me shqyrtu burimin? A duhet me pa kontekstin edhe a duhet me interpretua hadithin? Kjo është ajo që ka nuk më dash me fol. Po, edhe do nuk i ke pasur qëllim që ta nënçmoj apo ofendoj. Nuk i ke pasur. Që to po keq kuptojnë njerëz, se po mendojnë domthonjë që drejloni çdo san, çdo kritik që e bën, e ka për qëllim për ta shohë sahabin, e kupton? Edhe me këtë formë shprehjes, çu shpreh po? Sahabin, kur jos ka pas sahabi, pse duhet më shoh sahabin? Me këtë çështje, prandaj pyeta më herët, a ke gjykuar ti vetëm çështjen e popullit ndaj tij apo edhe çështjen tonë ndaj popullit, sepse duhet me këshirë edhe anën tjetër. Ndoshta edhe ti po i indinjon ata. Kupton, ndoshta ata po ndjen të indinjon për anën tonë. Tash për shembull, kur thotë kështu. Jo, vetë prej librave të Abu Hanifes. Atje jap një shembull për librave të Abu Hanifes. Qysh Abu Hanifja ka fol kunarin sahabiu edhe ka qyt fasik. Edhe hadithi i tij ka thonë nuk i pranohet. A do më u fol? A do më u çel librat? Ja, se nuk është kur koha për atë. Do të kam kohë, do të marr një ditë për krejt që të ran. Çaj ke thonë deri çtashti. Për çdo çështje që njerëzit kanë kundërshtuar ty, edhe të kanë ndoshta edhe kanë shoh për ato, do ta vë rastin me u shpreh me tregues saktësisht çka ke dosh me thonë me ato. Ja kupton, mirë po. Unë më them vëlla. Po tjetër. 10 minuta e mirë. Po, tek pika tjetër. Kur po e thu ti, cili është qëllimi jot? Kur e thu ti për shembull një kritik ndaj një sahabi, cili është qëllimi jot aty? A është për ta denigruar atë sahabi apo është qëllimi për ta, domthonë, çka është? Kalo, e krym tha. Jo, cili është? Kur ti qasur, po flasim vetëm për Buharinë, po flasim edhe për Abu Bekr, po flasim edhe për Omerin, edhe për Othmanin, këta. Kur i kritikon ti, për çfarë arsye e kritikon? Çfarë po don me bë me kët? Okej, e njëjta gjë është. E njëjta gjë është. Unë kom saru për shkak në ligjëratë kam para 5 vjetë kom marrë për Othmanin edhe kam kallzuar anën tjetër të Othmanit, sepse e kom vrejt që ata që po kallzojnë historinë islame, po kallzojnë vetëm një anën tjetër, s'po kallzojnë edhe historia po mbetet e pashpjeguar. Po, qëllimi jam është nuk është me demonizuar një figurë kështu historike. Qëllimi jam është mu thellue me kuptua më mirë fen, historinë, hadithin, tefsirin, Kur'anin, me kuptu fen, edhe me kuptua e gjeneratën e parë, çka ka ndodhur në atë kohë. Sepse shumë sene që na kanë ardhur neve kanë filluar me u kurdis në gjeneratën e parë.
Tashti, nuk mund është të me thonë që këta njerëzit ose kjo gjenerat e parë është jashtë kontekstit islamik. Islami që na e kemi si fe, duhet me sqaruar gjeneratën e parë që ka ndodhur nëse dojmë me kuptue më mirë realitetin. Edhe tash gjenerata e parë është e sahabët. Sahabët si histori është e mbushur me ngjarje, është e mbushur me transmetime, këto transmetime kërkojnë reflektim, kërkojnë objektivitet. Unë nuk e shoh të arsyeshme glorifikimin e verbër apo mohimin e plot tyne. Çka do të thonë glorifikimi i verbër, do të me i marr disa njerëz që po i konvenojnë vetëm disa transmetime prej librave të historisë islame, e milon tjera. Ti ja ka zog krejt komplet, ja mos e merr vesh një anë, e le anën tjetër. Për ndryshe kemi më detyruar mu me thënë edhe anën tjetër. Tani, pra e merr pak si në mënyrë inatosjes apo? Ebu Bekri, jo bre vëlla ti Nigo, merr se të kam vrejtë në disa raste për shembull kur thu unë flas me unë nuk flas për të sene me emocione. Unë flas shumë ftoft. Edhe nuk ja kam inati kërkuj. Unë disa herë kam thonë, Abu Bekr në Someri si kam pas as djemt migjes, as tezak. Unë isha ata që ashtu që ka zënë mu shariati edhe islami edhe historia islame. Kaq. Ebu Bekri për shembull, ka qenë Ebu Bekri me çfarë fjala, ka qenë kalifi i parë, i afërt me profetin, ama zgjedhja e tij kalif nuk ka qenë me ixhma, nuk ka qenë me unanimitet. Shumë sahabe, përfshi Aliun edhe Fatimen, ju kanë kundër zgjedhjes tij kalif. Edhe nuk e kanë pranuar kalifatin e tij. Është edhe çka muslimi ka hadithe tjera. Këto me mënyrën e trajtimit të temës të djeshme. Çfarë kanë këto Drilon? Prandaj, po do me thjesht. Çfarë kishe më thonë? Jo, majni kontekstit, ku e kishit temën? Mama. Çato do të me trodhone. Se një ditë do të qitë ty këtë këtë temë. Jeni të ndërprer, ti më pyete vetë bënë pyetjen tash thon po. Dola atje ato para moj. Mos e lëmë ndërprer se unë s'kam kohë dhe 5 minuta do ta ndërprej live-in. Çfarë do unë edhe 5 minuta edhe unë se kam iftorin. Ebu Bekri, në kohën e Ebu Bekrit ka pas mosmarrveshje. Çështja për shembull e Fedekut, mbetet pik debati. Çka ka ndodhur me Fedekun? Pse Fatimia ka lënë amanet që Ebu Bekri mos m'ia fal as xhenazën? Pse Ebu Bekri do ta diskutojmë bashkë me mua këtë pikë dhe po shpejti bile. Po pra, Nigo. Omeri ishte një kalif, ishte kalifi i dytë, por ishte i ashpër në qeverisje. Vetë sahabët kanë thënë, Ebu Bekrit pak para se me ndroi jetë, apo na e lën një kalif që është zullumçara që ka më na rrej shpinën qytet. Sin kanë të kënaqen me ashpërsinë e tij, por megjithatë Ebu Bekri ka pa që veç thupra edhe huni i bjen se kanë po ata maqor që kanë dosh me rrugë mos me dhon zakatin. Ata e kanë kundërshtuar dhe normal që aty nuk jakon ato. E dim ato. Nëse dim, selam aleikum ti bidesha vëlla. Ka dal pak. Tjetër pyetje. Ç'a kemi thonë në Albanit për prom? Edhe hoqës tjetër Yusuf Zimere. Po çka më thon, çka mendon ti, çka duhet më thon? Çka kemi t'ju thon për rastin e Mromshit? Ti çka kishe pas me na thon neve treve? Se normal ti luftën e pate me ata dy, më shumë ti pra. Unë s'kam pas me kërkon luftë. S'kam pas me kërkon luftë. Çato e luftë kona ja. Nuk kërkon luftë kjo. Deri në atë pikë sa që do të u detyru dikush të thoj ty mashtrues e kështu. Çka kishe më thonë aty në valla? Hape zemrën pak tregoja dhimbën tonë. Jo më s'kam dhimbën e fare, po unë kam dhimbë për Islamin, jo për kërkon. Tash ti. Ajo që ndodhi më rom ishte më përjashtun, më akuzun, më shan, e ka për mënyrë personale më cenzurun, edhe më bon gibet. Ishte përjashtim i debatit. Unë kom menduar që hoxhallarët, nëse janë të vërtet, ata e dojnë debatin. Edhe e shkojnë aty ku ka biseda, ka bashkëbisedime. Unë nuk po dua me çuj debat. Çuj bashkëbisedim muhabet. Unë jam për biseda intelektuale. Unë jam për me analizu thellë historinë islame. Unë jam për mi këshir faktet edhe për mi këshir argumentet. Ajo që ka ndodhur më ka qenë një përpjekje për me myt zonin ndryshe.
Kjo ka zënë shumë për mu. Gënjen. Realisht jo për mu. Gënjen prap. Jo për mu. Por për nivelin e vërdishmërisë Vallaj, bilaj, tallaj, gënjen. A me hanë sërë dhe iftorin. Bilaj, tallaj, gënjen. Jesi një tufdje. Vallaj, bilaj, tallaj, gënjen. Prap. Igo, okej, unë jam të folë me shpetimin. Se, po, Nuk më intereso. edhe në gjalla. Kur e ke të drejt pasha Allahun të jetë të drejt nuk një gjatë nga një fletorën tim. Kur e ke nga bim, jo ty, pa dhe fëmijës tim i bi. Okej, unë nuk jam fëmijë, unë kam 40 vjetë, edhe jam specialist i ekologjisë. Shembulli që thash, kuptoj, është shumë i thjeshtë, edhe një fëmijë e kupton. Jo, më ti që i ke 40 e ke magjistraturë, teologji. Okej, tani. E mbylla, vazhdo. Kjo që ka ndodhë mes xhollarëve, mu nuk më pëlqen, edhe ka herë dhe unë nuk jam i shajt, e kupton? Ka herë dhe mu më del kafsha. Po më nuha me natë, më nuha me stëpua. Po, thjesht është për fond, ose kjo është mohabet i do të zgjohet, kjo mohabet do të zgjohet. Di fjali, ata fillojnë di fjali. Okej, vazhdo. Po më ndërpreni, nuk punina mirë ku po më ndërpreni shton live ju mua. Hajde, vazhdo. Po hajde, nuk ka kështu, nuk ka shte... Po si, kam edhe 2 minuta 3 iftori, o laje. Po në që ashtu e kam, në s'ka dert me shty pak, ta shti. E vërteta ka një veçori të çuditshme. Ajo mbetet. Mbaret kush i bën hizmet. Nuk duhet mu përpjek me myll, me mshef ose me hesht. Përjashtimi nuk është argument, nuk është fitore, nuk është përgjigje. Është vetëm një konfirmim që frika nga e vërteta ekziston zemrat atyne që i përjashtojnë tjerët. Tani në fundit fare, kreta unë po du me përmbyll. Unë s'kam me asnjë problem me ata që mendojnë ndryshe. Unë i kam qef përkundrazi. Unë i ftoj në debat. Problemi është me ata që nuk guxojnë me dëgjue as vet argumente që i kundërshtojnë. Dhe për ta kam vish një pyetje. Nëse vërtet besoni në ato që e thani, pse keni frikë nga fjala e lirë? Pse keni frikë nga fjala e lirë? Nëse vërtet ju besoni dhe një bindu në ato që e thani, pse po tutni me dëgjua menimin ndryshe? Mirë, për fund, po